Endri Shabani është zgjedhur avokati i popullit me 85 vota pro nga socialistët dhe 3 kundër. Ai u votua mes 6 kandidatëve, ndërsa opozita ka braktisur sallën pak para se të niste votimi. Nga ana tjetër, votimi Endri Shabanit në prezencën në parlament dhe të kryeministrit Edi Rama dëshmoi edhe një herë tjetër disiplinën e votës brenda grupit parlamentar të Partisë Socialiste, duke mos pasur asnjë çedim. Në reagimin e parë pas marrjes së 85 votave, Endri Shabani përmes rrjeteve sociale thotë se ishte një votbesim sa i rëndësishëm dhe personalisht prekës, aq edhe surprizues për nga dinamika e zhvillimit në sallën e kuvendit. Avokati i ri i popullit thekson se ka qenë në bisedime edhe me deputet të majorancës, duke u kërkuar atyre mbështetjen me firma, por se kishte marrë refuzimin me arsyetimin se propozimi i takonte opozitës. Ai falenderon deputetët e majorancës duke konsideruar votimin e tyre si akt pjekurie politike. Sipas Shabanit, deputetët e majorancës i dhanë përparësi si skuadër funksionimit të shtetit dhe ka përcyen faktin, veprimet dhe deklaratat kritike të tij si pjesë e opozitës në këto vite. Falenderimi shkoi edhe për 35 deputetët e opozitës që e mbështetën përmes firmave për të kandiduar për këtë postë. Këtyre të fundit u premton se gjatë ushtrimit të detyrës nuk do t'u jap asnjë arsye për të menduar se bën zgjedhjen e gabuar.